Policët e Burgjeve kërkojnë nga qeveria të respektojnë kontratën ligjore për ta për pagesa dhe statusin. Kreu i Sindikatës së Shërbimeve Policore të Shqipërisë, Valentin Macaj, akuzoi Ministrinë e Drejtësisë dhe Drejtorinë e Përgjithshme të Burgjeve për bllokimin e gradave. U mbushën 2 vite që kërkojmë rikthimin e pagës së punës në ditët e shtuna dhe dielat të hequra padrejtësisht nga auditi i Drejtorisë Përgjithshme të Burgjeve, të rikthyera nga auditi i Ministrisë Drejtësisë këtu, por të bllokuar nga Drejtori i Burgjeve në kundërshtim me nenin 87 të Kodit të Punës. Janë bllokuar qëllimisht nga dysha drejtuese e burgjeve të gjitha gradat e punojësve që i kanë fituar me testim e provim që nga ngushti 2019. Kemi disa viti që kërkojmë nga Ministria e Drejtësisë që të nxjerrë udhëzimin përkatës për praninë një antari nga sindikata në komisionet e disiplinës. Kemi prej 7 muajsh që pabesisht e në kundërshtim me ligjin Drejtori i Burgjeve bashkë me mëkëmsin e tij, duke kërcënuar verbalisht varësit, kanë bllokuar zbatimin e kontratës kolektive në fuqi, duke shkelur ligjin dhe kodin e punës. Këtë të mërkurë, punonjësit kishin parashikuar një protestë, por thanë se anullimi erdhi pas presionit për shkarkim nga puna.